Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valëve të Radio Televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkurë ora 19:00 e ditës. Sante kam ftuar në emisionin tim Pa Rrotlla një ish të burgosur politike, një personazh shumë interesant e cila pas daljes nga burgu ka qenë e kyçur edhe në pajtimin e gjallqeve dhe shumë aktivitete tjera. Sante thjesht do të flasim në emision për jetën e saj në burg, aktivitetin e saj në ilegalitet dhe aktivitetin e shokëve dhe shoqeve të saj, po pa dyshim edhe do flasim për rrëfimin e saj ekskluziv gjatë kohës së qëndrimit në burg, që atje është taku edhe me shumë shoqe të tjera. Hava Shala, mirë se keni ardhur. Mirë se vjen. Dhe me qenë se kanë kalu shumë breza, ka kalu një kohë, ju para se të binit në burg keni formu në qytetin e Pejës ose në rrafshin e Dugaxhinit një grup ilegal. Me kënd keni qenë në grup deri sa jeni arrestu? Grupi jon ka qenë është quajtur grupi Ideali. Ndoshta pse ne kemi qenë plot ideale dhe idealet tona kanë qenë edhe pak skofjare, Nuk kanë qenë patjetër të ngushta dhe të them veç duam Kosovën e lirë, por kemi pas edhe një të marrën me mend si do dukesht Kosova e lirë, Shumica prej nesh kanë shkruar aty këtu dhe ndonjë poezi si Trinjet dhe Treja që e kanë shprehinat mosh. Ne ishim në moshën 15, 16, 17 vjeçare kur kemi formuar grupin Ideali dhe aktivitetet tona kanë qenë karakteristike për atë kohë. Kemi lexuar gjëra të ashtu quajtura të rrezikshme, kemi shkruar ndonjë pamflet, kemi shpërndar ato, kemi diskutuar për tema të ndryshme. Atë kohë ishin arrestimet shumë të shpeshta, kryesisht të studentëve, po më kohën edhe të intelektualëve tjerë. Edhe grupi jonë formsoheshte. Fillimisht kemi qenë në grup me Robert Rasaj, ka qenë Avni Haxhaj, Mërvete Dresha, Zyrafete Muriqi, Hidayete Kelmendi, Zoki Shala, Kusheri Rehimja, edhe Emine Abazi. Dhe grupi kishte për qëllim të jemi aktiv, të veprojmë aq sa lejonin rrethanat, aq sa ishte mundur dhe të zgjerojmë natyrisht rrethin e shokëve dhe shoqeve, domethënë ne ishim të bindur që një ditë duhet i gjithë populli të jetë i të njëjtit mendim. Unë ndaj mendimin edhe me ty që thua, jo të gjithë kanë menduar njësoj. Unë kujtoj që detyrë në rrethanat të errta, në rrethanat vështira, zakonisht individët e caktuar e marrin një detyrë të tillë dhe ndoshta me veprimet e tyre edhe zgjerohet pastaj edhe mënyra e menduarit dhe veprimit. Edhe pastaj ratë në burg? Pastaj ne shkruam një letër anonime politikanëve të Pejës, të Istogut, të Klinës, të Gjakovës, e quam ato në mënyrën tonë si kishim mundësi dhe po atë shkresë e shpërndam si pamflet. E shpërndam në një mbrëmje, në një natë, bukur guximshëm, të nesërmën qyteti i Pejës ishte plot për plot i mbushur, edhe komuna dhe institucionet. Ne ishim kujtoj pak më të guximshëm se sa duheshte, po them kështu nga këndvështrimi i sotshëm, më mirë që kemi qenë ashtu atëherë të guximshëm. Dhe ka gjasa edhe për shkak të këtij aktiviteti kemi rënë sy, por unë kam mendimin, s'kam dashur asnjëherë me pyet dhe nuk është për mua as e rëndësishme, as pak e rëndësishme, ne kemi rënë si gjithë shqiptarët e tjerë, lidhet rënja jonë, se ne kemi rënë brenda një dite, 2 ditë të gjithë, lidhet me një arrestimin e një shoku tanë para disa ditësh, i cili ishte maltretuar shumë, ishte rrahur shumë dhe unë e kam shpjeguar kështu rënjen tonë. Viti ishte? Dhe ne u arrestua me 19 dhjetor 1984, ishte dimër i fortë që mbahet mend në Kosovë për burën e madhe Qera. Përmes dijes dhe Rifat Birinxhikut unë i mora fotografitë e juaja. Keni qenë shumë të bukur, Breziria, Roberti, Mërvetja të gjithë. Edhe di që kam qenë, domethënë, kam qenë i pari që kam shkruar për grupin e juaj, për arrestimin e juaj në zërin e Kosovës. Kam dëgju. Është
ashtu duket në atë kohë që botohej. Po është pak ai vitaliteti ju të burgosurve, për shembull. Ne kemi qenë shumë temperament. Unë flas për veten time, ndoshta shumë gjëra më kanë ndodhur pak në mënyrë më të veçantë, ndoshta për shkak se unë kam pas karakteristikë, kam thënë mendimin tim. Kam fol, jo rrallë, drejtori famkeq i burgut Mitrovicës më ka thënë për ndonjë izolim ekstrem ose për ndonjë rrahje ose dënim ekstrem ose të veçantë, ka thënë fajin e ka gjuha jote. Pse po flet? Unë kam folë, jam dhe nga natyra dhe... Ku ke qenë momentin kur të kanë arrestu? Ne kemi qenë klasë, ne jemi arrestu në klasë, ka qenë në gjimnaz, ka qenë ora 2, mbaj mend detaljet, ora e astronomisë, e kam pas për qefi, ka qenë lëndë e re atë kohë, inkorporuar në planin mësimor, dhe dera u hap me këmbë, me dhunë. Ishin njerëz atëherë të policisë sekrete, kujtoj se ishin të veshur me mantilla të gjatë, jo me uniformat policisë, me mantilla të zi dhe të gjatë. Edhe gjëja e parë që ata i thanë mësuesit ton, atëherë kam harruar emrin e tij, i thanë me gisht ti asnjë fjalë dhe asnjë hap. More vesh total pa respekt. Natyrisht se nuk pritesh se për ty respekt, po paktën ato që në fillim treguan arrogancën e tyre. Unë isha e ulur fare afër derës në bankën e parë, nga klasa ime jemi arrestuar 3 veta dhe nga klasat të tjera pastaj të tjerët. Kemi qenë gjithsej 7 vajza dhe 2 djem atë ditë të arrestuar, ditët nesërmen. Dhe më thonë erdhën në gjimnaz ju morën? Ne na morën në gjimnaz, morën do të thonë në shkollë. Dhe unë mbaj mend ka qenë dimër i ftohtë dhe në shkolla s'kishim xhemi atko, kisha një jakë jo të përshtatshëm për dimër, të mbyllur dhe e di që ata nuk na kanë thonë jani ose të ka, po e mbaj mend sikur thon popullor që si macën thes, domethënë na kanë ka për jakën e mbrapa. Unë kam pas gjatë kohë probleme me fytin për shkak se ato ne kemi qenë hala të rinje dhe ku me ditë jo sa të zhvilluar dhe e di që na kanë tërheq zvarr dhe shkallëve jo rrallë nuk i kanë prek fare shkallit. Domethënë deri poshtë në veturën e policisë e di që ne jemi tërheq zvarr ose jemi mbajtur vjerrur në dorën e tyre. Po këta që ju arrestuan ishin serb apo shqiptarë? Edhe. Pastaj ju çuan në stacionin e policisë? Po, në Pej na çuan në një hapësirë ku njerëzit janë marrë në pyetje. Në Pej nuk ka pas repart për trajtimin e femrave. Pa që njësoj, e di që na kanë ndarë në përdhoma të caktuara, secili në një dhomë. Edhe me motivacion se duhet na masin, unë dhe sigurisht edhe të këtë tjerët i kanë heq rrobat e epërme dhe hala pa u bërë matja, dhe më kanë ardhë atë kohë një lav ujqish, një lav njerëzish, burrasht pa burrë, njerëz pa njerëz, kanë ardhë brenda dhe kanë filluar të pështyjnë, të shajnë, të shtyjnë, të godasin. Një luftë psikologjike është bërë aty brenda meje, sepse unë e kam pas idenë të paktën se njeri ulet dhe flet me ty dhe të pyet diçka për pikpamjen tonë dhe t'i thu mendimin tonë dhe ndoshta kur me ato që thua, me ato dhe fillon ndoshta rrahja, maltretimi, të paktën unë atëherë si e re kam pas këtë të marrë me mend. Në Pej kemi qëndruar gati 2 ditë, edhe ajo është një kapitull i tmeshëm, është një kapitull shumë i veçantë. Kalon për shtypje në diçka që më ke thonë dje. Ke thonë që me asgjë nuk mund të maten vetëm 24 orë të hetuesisë. Më shpjego pak sepse për mu ka qenë një thamje e jashtëzakonshme, momenti do të më thonë kur hynë brenda, kur të shajnë. Problemi ka qenë që i kam llogarit që ndodhin, problemi ka qenë që për mu ka qenë logjika në funksion dhe aty është dashur ta di ma përpara që nuk ka logjik. Gjithçka që është bërë aty s'ka pas logjik. Ne as që jemi pyet, unë as që jam pyet, është pyet mendimi im, çka mendoj. Unë jam pozicionu qartë në fillim se unë jam kundër dhe i kam argumentuar qëndrimin tim. Por për ata nuk ka qenë aq e rëndësishme, ata kanë dashur të bëjnë gjithçka që njeriu ta çmendin dhe jo rrallë vjen njeriu po çmendis. Një natë, do ta them, një natë, për çfarë arsye kam thënë, dhe malli gjithë botës nuk matet me një natë të vetme.
ishte nata e parë në Pej, ka dhe net të tjera, por një prej atyre netve. Dhe njeriu ishte i rrahur, i lodhur, i rrahur, ka pas metodat ngadalshme, metodat shpejta tek ne, metoda ngadalshme ka qenë pikërisht aty ku ka pëlqit gjakut, ka ra edhe një herë, bile gjaku që ishte në dhëm ka menduar që është ngjyrë për t'i tmerruar njerëzit që ishin brenda. Ma vonë kam parë se ka qenë gjaku njerëzve kundërshtar të tyre. Dhe unë isha shumë e lodhur, kisha përjetuar dhe 3 herë elektroshok, po atë ditë në mbrëmje, në gjunjë, në qafë edhe në dhëmb. Edhe elektroshoku është diçka që të harxhon tërësisht energjisht. Mund të më thonë që ndoshta momenti ku kam qenë plotësisht mes vdekjes dhe jetën ka qenë ato 2 momente, 2-3 momente. Dhe atë natë kanë qenë 2 serb, domethënë përpara kanë qenë të kombinuar. Edhe atë natë kanë qenë 2 serb, të cilët kanë sharë, siç dinin ata të shanin nga gjërat më të ndryshme, por kam pas për t'ju dinë një forcë të brendshme rezistuese, sikur nuk i kam marrë shumë personalisht. Për mua ka qenë e qartë, ky pushtet është kështu siç është dhe asgjë nuk e kam marrë krejt personalisht. Por në atë natë ku ma nuk kisha mundësi të rria as ulur, as do të thonë isha në dyshëmi, njëri prej tyre më qonë me të dy orët në këmbë edhe thotë, po nuk nejte drejt dhe po i mbyllë syt, nëse i mbyll syt të godasim me majë të shkopit të komës dhe po nuk nejte në kom të godasim në gjunjë. Dhe ato e kanë bërë, sepse unë si ishte mundur të rria në kom, ishte pa mundur. Edhe faktikisht për srati, për ato që i mbyllë syt të godisnin në bark, në luks, dhe për ato që nuk isha qëndru drejt, godisnin në komb edhe në gjunjë. Dhe kjo natë nuk matet me asgjë që quhet kapital, do të isha trishtu nëse do të më kishku vetë mendja, ose si thoshte ndonjëherë migja im, veç e bia mendjes, më shku do të isha trishtu nga mendja ime. Ka pas dhe net shumë të ndryshme të tjera. Atë kujtohen, për shembull, hetues në atë kohë që kanë punu me ju, që ju kanë torturu, ju kanë fy, ju kanë pushtru, se besoj që dhuna psikologjike ka qenë ma e rëndë, pothuajse sa dhuna fizike. Kush kanë qenë ma të zellshmit? Ata nuk i kanë thënë emrat e tyre, i kanë thënë zakonisht me nofka, dikush. Gjeladin Beqiri ka qenë aktiv në hetimet e mia dhe sa kam problem me emrat. Për njëherë që të kanë sos me cigare Mehmet Loci. Po, ka qenë ditën e fundit, ka qenë dita e fundit e hetimeve. Ai Mehmet Loci ka bërë një diskutim, ai ka qenë brenda burgut. Për çudi, ka ardhur në zyrën e drejtorit burgut dhe unë me drejtorin e burgut zotria Jetit, ja kujtoj, ai nuk e vlen të thuhet zotri, ka qenë një kriminal i përsosur. Hysamedin Ajeti, Sherafedin Ajeti, vllajti ka qenë politikan Hysamedin Ajeti, Sherafedin Ajeti, ai ka marrë pjesë aktive në pjesën e hetimeve në Mitrovic, në hetimet e mia, dhe ai ka qumë tutje hetimet brenda burgut në mënyrën e tij. Me 11 prill e mbaj mend sepse është thënë atë byro është përmendur në një kontekst 11 prilli, përndryshe s'ke pasur orientim kohor brenda burgut, se nuk është lejuar të shpeshherë të lexohet. Ai ka bërë një bisedë me mua për Shqipërinë atë ditë. Mbaj mend që vjelli vrerë kundër Shqipërisë dhe kundër fletrufeve, se ka qenë ai, supozonte që kam qenë edhe unë në Shqipëri, sepse e kam fol pak, sipas tij ma ndryshe gjuhën shqipe dhe mund të kam qenë atje dhe të jam motivuar, ku dëgjon se si ai e shifte atë probleme dhe unë i thash që mbaj mend si sot është Shqipëria rroft të qoftë sa të jeta dhe dua që ajo të jetë sa të jeta, ajo për cilën jam këtu është Kosova.
ne mund të flasim për këtu, për rrufet e zezat juaja. Kujna po i I thashën? tham Mehmet Locit. Mehmet Loci ka qenë personalisht të kun. Okej. Dhe ai tha që i kam prish pushimet për shkak teje, po mendon që je shote Galica, dhe thash absolutisht nuk mendoj që jam shote Galica. Unë kam të drejtë, jam njëri që kam drejtë atë mendimin tim, edhe veç me sharje nuk shkonim atutje. Ka qenë gjysë orë deri 1 orë bisedë me te, dhe pas shkumjes ti, kanë ardhur 2 persona tjetër shoqëruar nga Sharafedin Ajeti. Dhe atë ditë ata më kanë nxjerrë jashtë burgut, është diku në periferit Mitrovicës. Ma merr mendja po ta bëj edhe një herë atë rrugë e kujtoj saktë edhe ku ndoshta. Dhe ata më kanë thënë që nëse nuk keni shkruaj një listë me emra të ndryshëm të njerëzve, kanë qenë disa profesorë tonë, atëherë do të vendosi sot ose të jetoj ose të mos jetoj. Dhe unë kam thënë që nuk është e vërtetë që këta njerëz i njoh, por i njoh disa simdhënës, disa kanë qenë që nuk i kam njoh, dhe kanë përmendur familjen Grvalla se është afër fshatit tim. Edhe unë kam thënë përfundimisht që nuk e nënshkruaj dhe nuk është nënshkruar, ajo flet prej askujt për fatin e mirë, e kam parë këtë në gjyq pastaj. Edhe dikun periferit Mitrovicës, ata 2 persona kanë folë shqip, po ka qenë një theks, është i mundur i serbëve që kanë ditë të flasin shqip, është i mundur. Po e interpretoj pak a shumë se nuk kam qenë në gjendje shumë në mënyrë të diferencuar të dëgjoj, kam qenë shumë e lodhur. Edhe në periferi të rrugës, pak ma thellë në një mal, që janë malet e karakteristike të rrethit Mitrovicës, jo shumë të dendura, ma shumë si shkure, kanë drejtuar, më kanë pështet për një rronje lisi, cung, më mirë me thonë, edhe njëri ka qenë mbështetur për vetur, dhe tjetri është dalë para veturës, ka qenë gjysmë mbrëmje, ka qenë mes ditës dhe natës. Edhe kanë thonë që kam rast me thonë dëshirën time të fundit. Edhe unë kam besu, dhe po them sinqerisht nështë edhe kam dash me vdek në atë moment. Kam dash me vdek brenda mundësive, ashtu që të vdes pa bërë ndonjë gabim. Gabim për të marrët me mend timin personal. Edhe kam thonë, edhe njëherë, atë fletën e kishte a ndorë, edhe njëherë, po e them që atë që i kam thonë, ajo është të vërtet. Dhe unë e them, këtë të vërtet, kjo është e vërteta im. Pësa i kanë dhirë një revolver, edhe kinë se ka fut pluma në këtë revolver, roller që i thonë, rolleri rusë. Mulliri. Mulliri. Po, mulliri. Edhe ajnë në mënyrë e ka kryer aktin e ekzekutimit. Ka shti edhe ka kërcit arma, dhe ndoshta unë kam lëviz fizikisht për momentin, dhe pastaj ai tjetri ka filluar aq shumë më qesh, sa edhe sot të dëgjoj atë të qeshur. Ndoshta qeshur ati është ajo që më përcjell më gjatë, se sa vetë ajo akti ashtu quajtur i ekzekutimit. Atë kohë nuk e dija kam qenë më e lumtur nëse si jam vrarë, apo do t'isha vrarë, por e di që është kryer ai teatr atë mbrëmje dhe jam kthyer sërish në dhomën e Sharafedin Ajetit, në zyrën e tij. Dhe atë mbrëmje, akti fundit i tyre në hetimet e mia, ka qenë djegja e dorës, e gishtit tim me cigare. Dhe ata e kanë thonë që kjo do t'jetë bula përmes cilës do të na kujtojsh gjithmonë. Dhe Mehmet Loci më thonë më përpara, ka qenë mes dita, ne do të jemi hija jote. Dhe ata nuk janë për fatin e mirë hija ime, kanë qenë hija e tërë popullit atë kohë, se cilin e kanë përcjell, se cili që ka menduar ndryshe, por që në një mënyrë mbesin pjesë e kujtimeve. Është vërtet. Kam me ta bon një pyetje në fund para se të vim tek ajo absurditeti më i madh. Ti e din jeton në Zvicër, ti e din që gjermant i kanë hap dosjet, perëndimorët i kanë hap dosjet.
kisha mendu në jetën time që tokë e qiell bëhen bashkë. Kisha mujt me marrë me mend, por që prokurore u të bashkë kalumes punojnë përsëri mbas luftës këtë se kisha besu, besoj që as ti se ke besu këtë. Këtu është edhe një paradoks, është një absurd gati. Unë kam dëgjuar për Afrikën e Jugut që janë bërë falje kolektive, është falë pastaj regjimi në emër të asaj që të mos bëhet hakmarrja, por në radhë të parë është njoft, është bërë anerkenung, është bërë njohja e dhëmbjes popullit të Afrikës Jugut. Tek ne është të merri vetë që nuk u bërë asnjëherë njohje e dhëmbjes tonë. Në Afrikë nuk i kanë pranu mo që të punojnë gjykatëse, prokurore. Këtë desha me thonë. Se s'potojmë na me i burgos, as me sos me cigare, as me vra, as me izolu fëmijët e tyre, se në fund të fundit fëmija në mënyrë absolute nuk kanë faj pëse babën e kanë pas aq të poshtë. Unë nuk jam për hakmarrjen, absolutisht. Edhe kam thënë në një pyetje të një studentit zvicran, ka thënë çka do t'ju kishe bërë atyre sikur ta kishe një mundësi, thash qoftë edhe një sekond të vetëm nëse do ta boja të njëjtën gjë si ata, nuk do t'isha ndryshe nga ata. Domethënë unë nuk do t'i kisha lejuar vetes për asnjë gjë ta bëj të njëjtin, do duhej të jem një monstrum dhe atë nuk e pres as nga vetja as nga të tjerë, por të thuhen gjëra qartë, tu ipen gjërave emër, qoftë edhe nëse duhet të falen kolektivisht. Është një pritje imja. Do të vdisja me një mungesë nëse kjo nuk do të bëheshte. Do të vdisja me një mungesë. Dhe ajo qeshja atyre do të jetë po aq cinike nëse nuk do të bëhet diçka deri tek varri. Mirë, prej sosja që ndodhe në dorë, dhe më thënë, pastaj ju dërgu në gjykatë. Ju edhe grupin e juj. E kush ka qenë në trupin gjykus dhe kush ishte në atë kohë prokurori juj? Si shkoj procedura gjyqësore, po më interesant? Nga drejtori i burgut jam çu më herët se sa shokët dhe shoqet tjera në ndërtesën e gjykatës në Pej. Jam shoqëruar nga 2 gardianë dhe është për mua një enigmë për çfarë arsye Sharafedin Ajeti ka marrë aq shumë pjesë në gjërat që janë bërë kundër meje. Është një enigmë, po e mbaj mend që jam trishtuar për faktin se atë e kam parë gjithashtu në vetur. Unë jam qu pa shoqe tjera në Pej, jam qu veta. Dhe para se të shkoj në gjyq, para se të shkoj në paradhomën ose në dhomën e pritjes, unë jam qu në Pej në një hapësirë, në një dhomë, në podrum. Bile ajo dhomë e ka dritaren afër shkallëve të hyrjes së ndërtesës, edhe sot kur e shoh për te asaj dritare shoh veten time atë ditë. Dhe aty ka qenë një trajtim shumë special i imi. Aty kam pas frikë se vërtet do të hum kontrollin mbi mendjen time dhe do të jem ndoshta e pazonja në gjyq ta them fjalën time. Ajo ka qenë një pjesë e horrorit asaj kohe. Kanë qenë shumë veta. Kanë qenë duke pirë çaj. Du të kanë qenë më shumë se 7 veta. Dhe ajo lufta psikologjike që përmendi ti, dhe jo vetëm ka qenë një luftë që herë ta vonë do ta them, kam bërë relativisht shumë shkrime, po nuk i kam të ndërlidhura, ndoshta hala s'ka qenë koha, por edhe ajo mbetet një kapitull i veçantë. Ani se është veç 2-3 orë, është një kapitull i veçantë. Kam hyrë, po bëj veç një shkputje shkurt nga tema, pas luftës kur kam ardhur këtu kanë qenë ushtria italiane në atë ndërtesë dhe kam qenë duke ecë me vllajën dhe motrën dhe domosdoshmërisht është dashur me hyjën në atë ndërtesë. Domosdoshmërisht. Unë kam shkuar direkt brenda, ka qenë një përkthyes i Shqipërisë, po bëj një shkputje, guxoj të bëj. Edhe kam thënë që unë duhet hyj në këtë dhomën që ka këtë dritarën këtu poshtë. Aty është një pjesë e shpirtit tim brenda. Edhe ai thotë, jo, s'pohet, thotë se këtu janë qetë përgjes, unë jam veç përkthyes, unë dua kushdo që të jetë këtu. Ai thotë është një general me emër dhe mbi emër kështu thëmë, edhe generali po tjetë, unë dua sot të hyj aty, unë nuk kthehem nëse nuk hyj, kisha edhe 2-3 ditë të kthehesha mbrapa në Zvicër.
Dhe ai erdhi dhe ka gjasa ka parë dhe trënditin time pakës edhe unë i them, unë dua ty atje, thot. Qysh ta besoj unë se ke qenë atje, them. Unë them, ka shkallë të gurit, nuk e di deri të shkallë të gurit, e di që hyhet nga brenda, ka shkallë të gurit, të thella, e di që është një korridor, e di që ka qenë gjatë as një kuzhinë, se kam parë një grua me një kecele me toptha të kaltër, edhe di që ajo dhoma është e gjatë. Unë mbaj mend bukur mirë gjëra që i shoh me sy. Po që i edhe ai përjeton. thot, po thot ka, po për fatin e keq, për shkak bombardimeve, e shtrënuar muri i brendshëm, por thot shkallët janë. Thot, dhe ai thirrë edhe 2 gra me vete, dhe 2-3 vetë tjera, veç ishte një grup e 5-6 vetësh, edhe shkum deri aty, kam hyrë brenda. Edhe më është lejuar me qëndru aty sa unë kam pas nevojë. Për fatin e mirë, tash kam emocione, aty kishte pas material të shtrisë, për fatin e mirë, po them për momentin, edhe ai e hapi derën, edhe kishte qenë plot si shembyllur me ushqim të shtrisë, po unë mora distancë prej atij kontakti me atë vend, sikur e regjistrova në mendjen dhe shpirtin tim se ai vend nuk është më i rrezikshëm. Për mua ka pas rëndësi ai moment, po kthehem në atë dhomë në kohën e gjyqit pastaj. Pas 2 orësh, 3 orësh, afërsisht isha më quan naltë dhe i pashë të shokë dhe shokë tjera që ishin vetëm ashtë dhe lekuar, po dhe nuk lejoheshet të flasin me njëra tjetrin, po njerëzit që kanë në rrethanat veçanta mendoj njësoj mund të komunikojnë edhe me sytë. Dhe ka qenë Roberti i pari që është hyrë në sallën e gjyqit. Edhe ai kishte fol, po ishte ndaluar fjala, kam qenë unë, pastaj edhe unë kam filluar të flas, ka qenë Uk Muqa, gjykatës, Uk Muqa i krenar atë kohë për dënime maratonike të njerëzve si ne. Dhe ka qenë prokuror, ka qenë Flamur Kelmendi, dhe gjykatësi im ka qenë Mark, si ka pas emrin, bile është vrarë nga, më vonë kam dëgjuar është vrarë në rrugë nga policia dhe ushtria serbe. Më kujtohet një bisedë me avokatin, ishte një avokat tjetër më përpara që familja ime e kishte organizuar privat. Dhe erdhi tek unë e tha, unë duhet me të mbroj, thash, çka do të mbrosh? Thash, mendon si unë? Nëse mund të thuar se unë kam të drejtë, dhe unë kam të drejtë, kam 1000 argumente që kam të drejtë, dhe do ta them këtë edhe në gjyq, atëherë mund të jesh mbrojtësi im, respektivisht për krahasim, po kështu me tjera gjëra nuk mund të mbrosh. Edhe shkoj, ai i dëshpëruar shkoj. Dhe pastaj Mark, si e kam harruar. Duhet të kthehem një herë. Marku ishte avokati? Ishte avokati im. Okej. Dhe ato pastaj organizu. Jo, Marku ishte avokati. Ajo biseda me avokatin tjetër Lajçi ka pas mbi emrin. Bek Lajçi, faleminderit, ishte në burgun e Mitrovicës dhe ai tha, jo kështu qysh don ti, unë nuk muj me të mbrojt. Dhe pastaj e caktuan këtë Markun dhe ai ishte u përpoq në mënyrën e tij, nuk pati një qëndrim të keq, më thënë drejtën më zgjoj pak respekt, edhe pse ai ishte veç zyrtarisht edhe bëri punën e tij aty. U mundu natyrisht me thënë se jemi të rinj edhe të rinjët provojnë me prova diçka, por gjykatësi tha, jo, tha këta tha janë edhe një herë ta thonë të njëjtën gjë përkundër asaj që ne kemi pyet disa herë, me fjalë tjera ajo mbrojtja ishte formale. Ne u dënuam herën e parë është dënuar, mos gabofsha, ju kërkoj falje shokëve dhe shoqeve nëse saktë nuk i kam mbajtur mend, po herën e parë, me shkallën e parë, jemi dënuar me Roberti është dënuar me 8 vite, unë jam dënuar me 7 vite, pastaj ishte Mërvetja në radhë, mos gabofsha me 5 vite, Zyrafetja mos gabofsha gjithashtu, Hidajete Kelmendi, Mërvete Dreshaj atë kohë, Zyrafete Muriqi atë kohë, Hidajete Kelmendi, Avni Haxha, pastaj Zoke Sharla dhe Emine Abazi. Emine Abazi ka qenë veç 15 vjeqe dhe Eminën e liruan pas disa muaj, në gjyq e liruan dhe në vend se të gëzohesh që ishte ne u gëzum për te, ajo qajti, ajo kishte se ne kemi përfunduar gjyqin me një këngë. Natyrisht është ndaluar, por ne kemi kënduar aty. Dhe
dua ta them që ditëlindja ime është falsifikuar, e kam thënë kot që ajo nuk është ditëlindja ime, po ata kanë bërë me personalet tona që kanë dashur dhe unë i kanë dashur me ndryshu moshën me kush që mu dënu ne me ligjin për të rritur dhe jo për të mitër. Tamam. Dhe mi po pastaj kam dëgjuar, që ke bërë edhe ti, edhe International Amnesty, Amnistia Internacionale, ka marrë shkresa pastaj në Zvicër për tyre, 2-3 herë prej Anglisë kishin reagu, prej Francës dhe prej Zvicër. Letrën e Zvicër se kam unë, e kam në shtëpi, në Zvicër. Dhe kishin reaguar për moshën e mitur dhe për gjërat të cilat nuk kanë qenë si duhet në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe ashtu këtu ishte instancën e lartë e shfrytzuar pastaj për t'i korrigju dënimet dhe faktikisht dënimet u reduktuan edhe pse ne asnjëherë prej nesh nuk kishte bërë ankesë atko. Ne pas një kohe u bartëm në Lipjan, mirë po u maltretua Ajshe Gjënbalaj shumë në vendin e punës, ne është dashur të punojmë bukur shumë në Lipjan, dhe ne protestua me një grevurie për maltretimin e Ajshe Gjënbalajt. Gjatë burgut Mitrovicës. Po kthehna prapë burgun e Mitrovicës, sepse ajo është botë në vete. Zvicranët thonë hylle për vendet e të mërshme dhe Mitrovica është një hylle, është një të merë, është një të merë Mitrovica. Kam dëshirë ta bëjt kapsh me Mitrovicën, sepse zakonisht njerëzit në medje kanë thonë, këto e nverist ata, këto kështu e mas paku ke qenë aty e nverist. Aty ose është dashur të dish që ka dënë, dhe ta kesh shumë të qartë për mendjen dhe shpirtin, ose faktikisht je qment. Po kthehem prap, pas 2 muajsh e diçka rasti Ajshe Gjënbalajt, më kthyn mua prap në Mitrovicë. Dhe në Mitrovicë i mbajta pastaj plus kohën tjetër, gjithsej kam kaluar atje 3 vite. Cila është Mitrovica për të burgosit politik? Mitrovica për të burgosit politik ka qenë nëse në vizitat e prindërve ke thonë diçka simbolike prej korridorit, dhe burgu e Mitrovicës është rrumbullak, prej hyrjes në korridor e deri tek korridori i grave, pavionit të grave, se cili policë ka dhënë nga një pendrek, po e thëmë me gjuhën e asaj kohe. Dhe nëse ke qenë hetime dhe hetimet janë bërë natën, ti ke mbet edhe pa hongër, edhe pa gjumë. Mitrovica ka qenë ajo që t'ka qenë një herë një javë ose një herë në 2 javë mu pastru, dhe kur kam qenë vetëm në ndush, e ka lshu ujnë e nxehtë për t'u lagë, e ke qitë shamponin në flok, edhe t'ka kërcit në derë, ka thonë s'ka më ujë, dhe ke mbet në banjën e ftoftë në dimër, 1 orë dhe mbi 1 orë e lagur, e ngrirë dhe në fund t'ka lshu ujnë e ftoftë për t'u shpërlarë. Mitrovica ka qenë vendi qelive speciale, qelia numër 10, të cilën e kam provuar, ku është mbyll dera, ajo nuk është hapë më për ty gjatë ditës, përveç kur i kanë pru matracat, ty sheket 4 orë të veqër, të mbushur me morra dhe pleshta, për të fjetë dhe kanë marrë me gjesë. A ke bu fekalit, a ke bu urinën, a ke qenë si grua me menstruacione, apo cila ka qenë ajo, ka qenë për ta njësoj. Të kthehemi tek ju, nuk kishit drejt as të mbështeteshit për kreveti? Jo. Duheshin të rinë këm kryq, më kanë ndihmuar ulja këm kryq pastaj në aksionin e pajtimit gjaqev, sepse ke mund të mbështetesh vetëm në këmbët tuaja. Ne nuk është dashur, natyrisht të tjera është lejuar, ose të paktën nuk janë parë, por mbaj mend, mua dhe Gjemili Hiseni një kohë ishin në qeli numër 6, në dhome numër 6 ashtu quajtur, sepse qelia është për mua kjo numër 10, ku njeri sfidohet skajshmërisht, që neve faktikisht fare nuk e prekem krevatin me shpinë, por kush mund ta vërteton aty a ke prej krevatin me shpinë apo jo? Mjafton të më thonë që ke prej krevatin me shpinë, edhe ose je hudh në krevat para kohe, ose e kanë qenë gjëra që janë absurde, që edhe ne e dinim që është absurde, po është dashur me forcën e mendjes ta kapërcesh absurditetin e tyre. Kjo ka qenë e rëndomt. Qelia numër 10 nuk ka qenë e rëndomt, po dhe qeli tjera që i kanë provuar, se më ka ra gjatë me qëndru dhe kanë provuar, nuk kanë qenë të rëndomta. Të rëndomta në kontekstin e regjimit,
Domethënë qeli numër 10 kur kam shku, njëherë jemi rrahë në banjo, 2-3 vetë kanë përvu tek ne dhe pastaj jam qu unë në qeli numër 10. Qelia numër 10 ka qenë mbushur kelbaz, fliqësira, bërllog që kanë sjell ekstra me kofe. Dhe qeli numër 10 ti s'ke pas çorape, as kpucë. Është dashur të shkosh qyshje. Ata kanë vendosur që shkon. Dhe unë e mbaj mend që me këmbë e kam qelë rrugën për me ecë në për qeli numër 10. Dhe ashtu kam ecë. Dritarja ka qenë dimër, ka qenë ftohtë. Dritarja shumë nalt në qelin numër 10 ka qenë dritarja qëllimisht të prishur, ka qenë e hapur dhe shivë dhe bora që binte për plasësh dhe binin brenda. Edhe gjithë kohën ishte aty dhe Sherafedin Ajeti më tha, ka thonë edhe përpara, ose do të mbishën gjunje edhe do të më thosh një herë një jetën tënde të lutëm, ose nuk i thom vetes ky që jam. Dhe do të them diçka interesante, sepse dua ta them. Thuaj lirë. E para qelia numër 10 ta përfundoi ishin 4 ditë, 5 ditë u nxora prej aty. Edhe unë kam filluar me këndu të madhe, kam kënduar edhe për dritarës është dëgjuar. Unë kam kënduar gjithmonë, edhe sot këndoj kur jam vetëm, kur kam dëshirë, kur kam nevojë, jo vetëm kur kam dëshirë. Dhe kam kënduar dhe është Sherafedin Ajeti, edhe e kisha bërë një vend për të ul, edhe ka thonë, sot do të këndosh, po pas 2 ditës dëgjohet mozere yt. Edhe e të mërshmja ishte se në atë kohë, unë unë kuptoj që jemi në një kohë ma civilizuar dhe kuptoj njerëzit kisha për fatin e keq menstruacionet. Edhe një gardiane e luta të më sjell diçka dhe ajo shkoi për ta marrë. Dhe sa po erdhi fare tek dera, duke më dhënë mua gjëra që më duheshin, erdhi Paviqeviç që është quajtur një fam keq aty dhe ja mori asaj prej dorës dhe mua më tha, këtu nuk ka vend për këto gjëra të tjera. Edhe mbylli derën dhe pastaj gjatë kohë nuk është hap dera ime. Vërtet, 4 ditë, 5 ditë, për ta thënë një moment veçantë, një kohë ku veç kam pas etje shumë të mëdha, qenë e 3-ta ditë ndoshta. Një gardian burr që nuk ka guxuar me bë, atë e ka hap derën, ka qenë gardian i mirë, dua ta them atë, edhe më ka lut, më sjell ujë. Dhe unë kam kujtuar që mos është një sprov për nga ana e Sherafedin Ajeti që ne kemi thënë Sherafedin qeni atë kohë, dhe ka qenë një qenë me bish, bilem duket që i fym qenë nëse e thamë, dhe unë i kam thonë, jo, nuk e dua. Edhe nuk e harroj atë ftyrë, a i ka qartë për një moment, duke mbyll derën dhe tha, ndoshta nuk po mbeson se e kam për një moment. Por unë e kam pas një princip kur e kam thonë jo, edhe nëse kam menduar, pastaj ndryshe kam thonë, më mirë le të rritë kjo jo. Ashtu ka qenë ajo kohë, ashtu kam qenë unë në atë kohë. Dhe pas 5 ditëve jam kthyer sërish poshtë. Pjesa me Sherafedin Ajetin. E kishin si e ka pasemin, ka qenë shoqe e grupit tënd. Vezire Maluk. Desha me të pyet për te, ja. Tamam, erdhi puna këtu. Që po mangshë hallven, sepse duke pyet për veziren isha. Por ka qenë vezirja në qeli numër 5. Unë dhe Gjemile Hyseni, që ka qenë gjithashtu me grupin e juve, kam qenë në qeli numër 6. Dhe veziren e rahen një ditë ma përpara mbrëmje, jashtëzakonisht shumë. Dhe dua ta them, në burg, në hetime dhe pas hetime, gjëja më e të mëshme që mbetet, është rrahja e shokut ose shoqes dhe ti s'mundesh me bërë asgjë. Nuk shpjegohen se çka kanë bërë ata brenda. Nuk shpjegohet. Nuk shpjegohet në një intervju, sa jo shpjegohet, por unë kur më zinte gjumi, për fatin e mirë, një dhurat prej Zotit, po e thëmë në mënyrë të përgjithshme se nuk jam religjioze, një dhurat e veçantë ka qenë gjumi, unë kam fjetë, ndoshta pse kam pas ndërgjegjen të qetë, nuk e di, por ata vinin në atë dhomë, dikush prej tyre, edhe më thoni, ka zënë gjumi, që ke menduar sot, që ke bërë sot, a ke kryer këto, a ke qitë ato në vendin e vetë, dhe më thonë, me çdo kush donin që edhe gjumin, edhe pse ishte shumë specifik gjumi atje, po edhe atë copë gjumë që kisha, edhe ato kishin dëshirë ta pengonin. Ka me ta bën një pyetje para se me kalu diçka të e bukur që megjithatë edhe në burg ka pas momente të bukura që do të pyes për fejesën e vezires me Miranin.
E ke përjetu E kam momentin? dëgju. Mirë. E kam dëgju. Edhe dëgjimet janë Edhe të bukura. Gjemile Hyseni është fejuar prej burgut. Do të Edhe pys për Gjemile të dy. Hyseni ka qenë. Tani do të themi diçka si intelektuale, si nan. E kam thonë para shumë vite, po ta them nga thellësia e shpirtit. A mundesh me mbesu që asnjëherë në jetën time nuk kam di ndonjë urrejtje për serbët, për malazezët, për maqedonët, për bosnjakët, nga se unë nga përjetimet e mia në burg, si i ri, me atë moshën që kemi qenë, ka marrë në përfundim absolut se bota ndahet vetëm në dy grupe, në njerëz të këqij dhe në njerëz të mirë. Pa dyshim. Dhe 90% atyne që na kanë thy, na kanë shoh, na kanë torturu, na kanë pushtru, kanë qenë shqiptarë. Po, kanë qenë. Kanë qenë pjesë, po të mos ishin ta pjesë e këtyre mekanizmave, ne nuk ishim shliru tek 99-ën. Ti personalisht pajtohesh me mendimin që janë domethënë këto dy grupime në botë, tani që ti jeton në Zvicra për shembull. Absolutisht. Absolutisht mendoj edhe e kam thënë edhe në një rast shumë të veçantë në Bern, e kam thënë e keqja dhe e mira nuk kanë nacionalitet, nuk kanë gjeni dhe nuk kanë fe, nuk kanë religion. Ato janë të tilla, kanë bëjnë me karakteret. Nëse më lejon, unë do të kisha dashur për hit kësaj që e thati dhe i thashun, ta them vetëm një gjë interesante me një grua, mjeke në spitalin e Mitrovicës, e cila nuk e ka fol gjuhën shqipe. A ka qenë serbe, a ka qenë bosnjake, atëkohë nuk ka luajtur edhe rol për mua për momentin. Unë isha në këto fundin e 6 mujorit, 7 mujorit, që isha vetëm disa ditë më përpara qohesha shpesh për një infuzion në spital. Unë isha me të vërtet vetëm ashtë dhe lëkurë. Dhe një ditë prej ditëve vjen një mjeke shkurtër, pasi motra medicinale më preku këmbët, unë e dëgjojsha, por nuk kisha mundësi të flas, dhe ajo i pav këmbët e mia të ftofta dhe bërtiti kjo pas ka vdek. Dhe ajo ishte e re, ka gjasa ndonjë praktikante, u tmerrua me dëshirën time, i kisha thonë asaj mos u frikso, por nuk e kisha mundësin të flas. Pas një kohe erdhi kjo mjekja dhe më dha një infuzion, kjo mjekja që nuk fliste shqip. Edhe pasi mora një infuzion, mu më erdhi pakës shpirti, ta them kështu, edhe ajo erdhi prapë tek unë vetëm për vetëm. A mund të flasta me ty në 4 sy? Po, natyrisht. A e din ti për çka po të sjellin këtu? Dhe du ta potencoj, çdo shkumje dhe kthimi imi ka qenë i përcjellur nga Sherafedin Ajeti. E pabesueshme. Dhe ndoshta ka prit që do t'i them para vdekjes, të lutem, ose ku di gjë unë. Edhe ajo thot që unë i them nuk e di, këta bojnë punën e tyre dhe unë bëj punën time. Tha, jo, unë e di. Tha, ata të kanë sjellë tek unë me kush që unë ta nënshkruaj vdekjen tënde, sikur ti vdes nga një smundje. Ata më kishin dhënë një herë një tabletë gabueshme dhe unë kisha edhe një probleme frymëren pastaj. Dhe kjo thot, por unë jam nën e 2 vajzave. Thot, nuk e bëj dhe mbaj mend që ju kanë mbush syt me lot. E ulur afër krevatit, në krevatin tim afër këmbëve të mia. Dhe tha, unë nuk do ta bëj këtë, pa marrë parasysh cila është puna jote. Tha, është veç një shpresë. Tha, është nëse i ndaloj Sherafedin Ajetit sjelljen tënde këtu. Tha, dhe do ta bëj sot. Të lutem kuptom se po e bëj për të mirën tënde. Unë thash, është punë e juvja. Ajo ka ardhur në ndërkohë, ishte koha kur ai vinte me një gardiane me marë, dhe ajo e la derën pakës qelë me kush që ta dëgjoj unë bisedën e tyre. Edhe me të vërtet ajo i tha ata që mua mi tha. Me të vërtet. Dhe ajo tha te unë janë vetëm pacienta, tha janë brenda. Tha mos prit që do të bëj, tha unë ato që ti kërkon prej meje. Dhe me të vërtet nuk më quan më në spital. Dhe me të vërtet pas 7 ditëve afërsisht nuk e kam masën për kohën, erdhen dhe more nga qelia numër 10 dhe unë qelia numër 3, qelia izolimit, dhe unë mendova se po më qoj në Serbi. Dhe më erdhi shumë keq për prindrit e mi, sepse do të mundoheshin me ardha atje dhe do të shkenjeshin shumë si që ishin shkenjur shpeshe këtu. E njofim shumë pak një dhembjen e prindit sa s'kemi qenë vetë prinder. Mirë po për çudinë time, për çudinë e gjitha çudirave, pas një kohë rrugë më kanë qenë në Lipjan. Dhe në Lipjan, po bëj një kapërcin shkurtër në një korridor ku po presin gardianët e Mitrovicës të vinë ato të
të Lipjanit, ishte një pasqyrë e ngjitur në derë. Dhe për herë të parë, përveç asaj kohe shkurt në Lipjan, pas sa kohesh po e shoh veten time në pasqyrë. Më beso, me muaj, me vite, nuk kam pas dëshirë me pa veten time në pasqyrë. Ka qenë një shok për mua. Por ardha në Lipjan ishte edhe një shans për mua për të mbijetuar. Mbaj mend, aty ka qenë hala Akile dhe Dinca, kam filluar të ecme të mësoj sërish të ecë të ngjallem, du ta përmend një mjek të mrekullueshëm i cili në karantinë më ka thonë, ose do t'i pish vete pazira, edhe qumshin që unë ta bi, ose nuk kam punë më me ty. Ka qenë njëri i mirë. I thëshim doktor i vogël, sepse e kundët asaj ka qenë i gjatë. Kam dëgjuar se ka vdek, ka ardhur se kam dashur me taku. Dhe ai më ka pru fshehtë, se vetëmi që ka pas cugang, që ka pas hyrje në karantinë ka qenë ai, dhe ai mi binte vetë prej shtëpisë fshehur azi edhe qumshtin. Se thoshte gjithçka ke humbur nga trupi, gjithçka. Edhe kështu pastaj vitin e fundit e kalova në Lipjan. Lipjani ka qenë, si që thash, diçka më ndryshe, ose shumë më ndryshe se Mitrovica, por pas një viti tamam me 19 dhjetor, 1988-ës jam liruar nga. Mirë, ato momentet dramatike, se gjithçka ka qenë dramatike, më intereson një diçka. Ballafaqimi, vizitat e prindërve, ato pa dyshim që janë diçka nga ndoshta matrona se torturat. Janë për dy arsye. E para duhet ta mundësh veten, të jesh ajo që nuk je përballë atyre, dhe të bëhesh ajo që nuk je për aq sa t'ju mbushësh atyre mendjen se je mirë. E para detyrë që duhesh ta realizosh prej dhomës, prej qelisë deri tek vendi i vizitave. Dhe e dyta, është dashur ta matësh fjalën shumë atje, çka thua dhe si thua, me kush që të mos i bosh prindrit të jenë pastaj të konfrontuar me pasojat e fjalës tënde që thua. Por mbaj mend, baba im kur ka ardhur një vizitë pas sa kohe tek unë, edhe për ta mbrojtur atë, ai tha, nuk e di ber bab çka më thon. Unë i tham që ashtu kështu tash jam bërë 18 vjeç, tash jam e rritur. Dhe unë veç mundem me të falenderu që më ke rrit deri tashi, dhe tash jam unë marr përgjegjësinë për veten time. Dhe ai tha, mirë, tha, tash je bërë 18 vjeç. Ai e kuptoi atë që unë kam dashur mi thonë. Kam dashur mi thonë, njëkohësisht ti e kreve punën tënde, sepse e shkërkur prej ti të më thojë diçka, dhe unë e prita para saj të më thoje, edhe u kuptuam. Domethënë ishte një përgjigje edhe për babën tim, për t'ja lehtësuar atij, po edhe një përgjigje për 5-6 vete që ishin gjasat dhe majtat që mbikëqyrnin. Në qoftë se më lejon me... Por ka pas edhe momente tjera, në një grev turist, baba im kisha ardhur për vizitë dhe mua më morën dhe më qunë në dhomën e drejtoreshës, atëherë ka qenë greva Oris për Aisha Xhambale, dhe i thonë babes tim mbushja mendet vajzës tënde me heq dorë nga greva Oris. Edhe unë i them, e kisha vështirë se babën e kam pas shok dhe e kam shok shumë të mirë. Edhe nuk kisha dëshirë të konfrontohem me babën tim, se s'ishte edhe nevojshme, sepse e disha se cila detyrë është dhënë atij, edhe ai thot, "Mo bre bab, thot se edhe veten e shkatron, ndoshta nuk e zgjidhje." Unë i them, "Sa herë kam thonë ty ta mos e bosh Ramazanin, edhe ti prapë ke bërë, am ke dëgju veç një herë mua se çka të kam thonë." Edhe ai qeshi tha, "Jo, Ramazani është Ramazan, tash ky është Ramazani im." Ne u morëm vesh. Ti se ke prish Ramazanin tonë dhe unë nuk e prish Ramazanin tim. Edhe me aq u kry vizeta. Ka momente shumë të veçanta për. Në qoftë se guxoj me të citu, më kalon për shtypje një thonje nënës tënde. Zakonisht e kam pa që ke qenë shumë e lidhur me babajnë tënd, si shumica e vajzave. Po, ndoshta vajzave që pikërisht baba ju ka dhënë një shans me qenë më ndryshe. Më thuj në një moment kur e ke pyet nanën, ç'a të ka thonë për babën tënd? Po. Shumë e bukur. Po, ishte një moment shumë i veçantë. Ne para burgosesh ishim 3 dhe 3, zakonisht jetën e kemi perceptu pak më ndryshe. Pas 4 vitësh burgjeve isha një grua e pjekur, isha një person i pjekur, edhe e kisha vrejt gjatë kohës burgjeve që shumë qka
është një vakum nëse nuk bisedon njeriu edhe me prindrit dhe nana ime ka qenë një grua shumë e urtë dhe shumë e mençur. Dhe për këtë arsye kam pas gjithmonë ndjenjen në kohën e burgut, është dashur dhe duhet ta shfrytëzoj kohën për të biseduar me te. Dhe ky moment për cilin po flasim ishte kur e kam pyet si ka qenë koha gjatë qëndrimit tim në burg, si ka shkuar, si ka qenë jeta, që ka qenë vështirë, si ka qenë baba im, si ka qenë burri i saj, baba im me te. Edhe ajo thot, shiko, thot nonës, thot, burr si burri im janë të gjithë burrat në Kosovë. Nuk më ka mbrojt aq shumë, ka qenë shtëpia madhe, kush o që i pari, ka bërë atë që ka mund. Por, thot, babë si baba yt, thot, s'mund ta gjesh edhe një, thot, në tokë të dhejut. Dhe ky mendim ka qenë i mrekullueshëm. Një forcë të tillë të mendjes dhe të shpirtit e kam takuar pak njerëz. Kjo ka qenë nëna ime. Nëna ime do të them veç edhe një gjë. Më ka mundsuar të kem një shpirt të lirë. Në moshën 12 vjeçare ose më e re diçka, kërkoi migja im edhe ne vajzat e reja të bëjmë Ramazan. Nuk e di për çfarë arsye, por kur fort se kam pas bindjen që qysh na i kanë interpretuar përpara që me Ramazan shlyhen gabimet edhe e kam pas një mendim pak më tjetër fare, po kërku për nesh të bëjmë Ramazan. Që ditën e parë, në fund të ditës, nëna ime mori dhe dolem kopsht. Edhe unë i kam hangër pemët dhe perimet. Edhe marr një trangull dhe i thom, sa kisha hangër me qef, ish ora 5, gati 6 diçka bëheshte iftari. Edhe ajo thot, haje, thot nonës, u luktu dhe haje. Thom, po çka thot baba mit, i thom unë. Edhe ajo thot, dëgjoje, thot, merë dhe haje, ti s'ke kur farë gjunash, fëmija s'kan kur farë gjunash. Nëse njerëzit mendojnë që fëmija duhet të bëhen me Ramazan dhe të lajnë gjunahet, edhe nëse ata njerëz janë të dashurit e Zotit, atëherë unë nuk e njoh fat sot. Dhe ndoshta prej asaj kohe Zotin e kam perceptuar si një forcë, si një liri, si një dritë, dhe absolutisht kam qenë më religjioze dhe kam guxuar të flas me nënën time hapur për Zotin e saj dhe Zotin tim. Kjo ka qenë gjithashtu mrekullia që kam dëgjuar dhe kam marrë prej saj. Po kalojmë pak te një moment i bukur, do të thonë ke dëgju për dy fejesat që kanë ndodhur në burg, edhe e Xhemile Hysenit edhe e Vezira e Malokut. Vezirja, më qenë se i kam pas dyat shoqet grupit, po e di që Vezirja ka pas të fejumin në burg. Po, Mirani, e di. Më spjego pak për këto. Me Xhemile Hysen kam qenë një vit në një qeli. Një vit. Plus minus ndonjë ditë. Dhe e njoh historinë e juve kryesisht për Xhemiles dhe Vezirës si kojshike, ta them ka qenë qeli një kohë afër, edhe pse ne na janë ndru qelit, por ka pas për shkak se un kam qendruar më gjatë, gati kam takuar pak a shumë një shumicë prej grave të burgosura. Edhe e di mbaj mend që kanë thënë, shqyr që qelloi Milaimi jashtë, edhe po i gjujmë gjitha fajet që janë të vështira po t'i gjujmë ty. Ka që mbaj mend, kështu të kam njoft atë po, edhe pa u njoft. Edhe ne kemi dëgjuar për fejesën e Vezirës, ka qenë një moment shumë prekës, ka qenë një simbolik shumë e veçantë, të bëhet një fejesë në burg, është ta vërtetosh edhe një herë drejtsinë e mendimit tënd, drejtsinë e qëndrimit tënd, ka qenë për ne një moment shumë i veçantë, madhështor për rrethanat në të cilat e bër. Por edhe Xhemilia ka bërë gjithashtu në atë kohë, burri i saj ka qenë atë kohë në ushtri, nuk e ka pas lehtë, Xhaferi, e kam pas rast pastaj me njoft. Edhe ajo ka qenë e kanë bërë lidhjen e tyre në atë kohë, pa marrë parasysh trysnia që është bërë, kanë qenë dy momente që unë nuk i harroj. Për faktin se ka ndodhur rrethana shumë veçanta. Por një gjë dua ta tregoj, nuk e di a ka vend në emision për Xhemile Hysenin. Ne kishim një hapësirë mbi derën dhe ndonjëherë kur dëgjonim se në burg njeriu kthehet në vesh, më pak në sy. Dhe kur dëgjonim se shkonin për ta marrë dikon ose për çka do të qoftë dilte ndonjë gardiane për 5 minuta jashtë, shfrytëzonim rastin të flasim për derë, për ato grila që ishin mbi derë. Dhe Xhemilia hypi për të folë me Vezirën.
se ishin shoqë i grupi. Dhe për fajin, për sherrin ton, kishte qenë gardiani se dhoma numër 6 ka qenë në kufit të pavionit. Edhe ajo derka kishte lënë një gardian, trepartit burra tek dera, dhe prej nesh, prej dhomës tonë, mund të shiheshin prej derës korridorit. Edhe ajo foli dhe ai hapi derën e thash, Gjemile, si s'patet pak kujdes, se e disha çka ndodh. Edhe ajo Gjemilja ka qenë, është një person i mrekullueshëm, ajo i ka mund gjërat e të mëshme me humor, e jashtëzakonshme në këtë pikë. Edhe ajo thot, s'pe kam dert, thot që mzuri ai. Po thot mzuri pa shami, unë e drenicë, thot grua e nëshme, e kthejnë humor atë, edhe gardiani prej asaj që e dëgjoi, i pelciti dhe ati gazi dhe nuk e hapi derën tonë. Dhe më thanë, janë momente, po ndoshta do të merr njeriu shumë kohë për të kujtuar momente ku njeriu me një pjesë humori, me një humor shumë të veçantë, shumë specifik për rrethanat, kemi kaluar ndoshta situata shumë të veçanta. Du të pyes edhe pse pyetjet e tilla janë shumë të ndihshme, po për një burgosur tjetër që më ke fol për këtë zogajnë. Nazire zogaj. Nazire kraja ka kërku ajo prej meje, ti thamë, edhe unë i kam thanë. Për te, si e ke njoftë në burg? Është një pyetje e veçantë, të ndihshme, për faktin se Nazirja ka qenë, është arrestuar në kohën kur unë veç i kisha kryer hetimet. Dhe isha në qeli me Teut Bekteshin. Dhe Nazirja është torturuar të mërshëm në kohën e hetimeve. Dhe një natë prej natëve, në fakt ajo ishte natën e hetimeve, ka mëngjesi e sollën në dhomë, ishim atëherë në qeli nr. 3, që atë kohë nuk ishte izolusi, ishte e hapur për shumicën e të arrestuarve. E sollën Naziren në një paket televizori, e kishin prerë paketën, se ka qenë e madhe Nazirja me trup, e kishin bërë kështu si një batanie, dhe e sollën të larë në gjak në dhomë. Edhe ne e morëm atë me Teutën, e lam, e pastrum pakës me aq sa kishim do një leckë dhe e ulëm pak në krevat dhe ajo thoshte jam mirë, por ne e pam që ajo nuk ishte mirë. Dhe për një moment ajo filloi të drejtoj syt ka pjesa e fundme e dhomës edhe filloi të qeshet edhe filloi të qeshet zëshëm, ekstrem zëshëm, ta thrasë bardhën, vajzën e saj. Është një moment që e kam përjetuar thellë atë kohë dhe ne kemi parë se ajo veç ka pas një krizë. Jemi mundur me qetësu, jemi mundur me ofru, jemi mundur me fola, por ajo i ka parë vajzat e veta. Ka qenë një dhëmbje e madhe do të qenë për te, sepse u nda burri saj i atëhershëm për saj në atë kohë. Ndarja shkurëzimi ishte edhe një diferencim për saj dhe ajo do të thoshe që edhe fëmijët nuk mund t'i shef më, ishte një torturë e shumëfishtë dhe pak më vonë kanë ardhe dhe e kanë marrë, e kanë qenë në CZ, burgun qendror, spitalin qendror në Beograd. E mbaj mend që unë kam pas ndjenjen gjatë kohë që nuk mundem me qajt, kam pas bindjen që s'mundem me qajt, ka qasa kemi ndaluar vajni me kohë, në atë kohë të këne, por atë mbrëmje na kanë qenë banjo për pastrim dhe ne kemi lejuar vetës zëshëm të qajnë në ndush për Nazira. Nazira ka qenë atë kohë shqetësimi jonë. Pas disa muajsh, nuk mbaj mend, e kanë sjell prap Nazire, ka gjurmet në këmbë që ka qenë lidhur me hallka dhe në duar, edhe kur i anjeshin këmbët, aty hallkat ishin muskuli i vdekur. Ajo ka qenë një moment i veçantë, cilin nuk e kam harruar dhe njëkohësisht e kam vështirë ta kujtoj të tërin, kam vështirë. Kthehet koha shumë afër, është një moment që gati e humb kontaktin me realitetin e sotshëm. Po kapëm të kjo që
kthehet koha shumë afer, kur dëgjon njeriu rrëfimet tuaja të gjithë atyre që keni vujt aq shumë dhe kthehesh tek proceset mas mbarimit të luftës. Është vështirë ti takosh këta njerëz nëpër ministri, nëpër parlament, nëpër institucione, këta që kaq shumë ju kanë shkaktuar dhimbje juve dhe gjithë shqiptarëve. Është vështirë dhe unë kam përshtypjen sikur Kosova na ka bërë një përgjigje për këtë. Njerëzit që kanë këtu përgjegjësinë na ka bërë një përgjigje. Unë thash edhe një herë, nuk jam për hakmarrje, por të mbyllen syt para gjithë kësaj dhëmbje, para gjithë atyre netve, para gjithë atij horrori, edhe të bëhet sikur se shkruajje është edhe goditja e dytë që na bëhet neve. Po them sinqerisht, unë nuk pres që ata njerëz të kanë ndërgjegje, por pres që të paktën një fije logjike të thrasin të gvetja dhe të thonë, unë duhet të kem një vend që të fare në këtë Kosovë. Një vend të punës, por jo t'i ipet një mundësi sikur nuk ka ndodhur asgjë. Është për neve, unë shpresoj që ipet një përgjigje, një pyetje përgjigjes time para se të vdes, përndryshe do të më kenë borxh. Mua dhe shumë kujt do të më kenë borxh një përgjigje. Institucionet që kanë përgjegjësi për këtë pozicionim të njerëzve, dhe avancim të tyre. Shumë faleminderit për këtë rrëfim, ndoshta është i pari rrëfimi i jetës tuaj. Këtu në Kosovë është i pari, në Zvicër kam bërë me qindra, pyetëm të paktën 10 herë, 20 herë, nga studentë të ndryshëm, nga mjekë të ndryshëm, nga institucione të ndryshëm, kam javën e ardhshme, kam prap një ligjërat, dhe shpesh herë ajo edhe më ka lënduar interesimi i zvicranëve për kuptuar diçka nga njerëzit që kanë mbijetuar dhe kanë mbijetuar me logjik, se ka qenë, thash edhe një herë, ka qenë e mundur të jesh pa mend sot. Ata i mrekullon, më përkrahin, më nxisin, të kem edhe më tutje motiv për një jetë normale, aq sa është e mundur të jetë normale. Dhe në Kosovë është dashur të shkon gjithë këto vite, jo patjetër, s'ka të bëjë me mua si person, ka të bëjë me një kohë, ka të bëjë me një epokë. Dhe kjo është epoka, është koha që është pjesë e historisë Kosovës. Faleminderit shumë për këtë rrëfim që ma ka dhuruar mua e përmes meje gjithë shqiptarëve. Faleminderit edhe nga ana ime që na keni dhënë mundësi. Shpresoj ta kenë mundësinë edhe të tjerët, përndryshe duket se nuk kam qejf të jam këtu e privilegjuar, kam dëshirë që edhe gratë tjera, të cilat mund të flasin sot, t'u ipet një hapësirë. Jo vetëm gratë, edhe njerëz të tjerë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Edhe jeni padyshim për mua krenaria ime kështu. Edhe ti, edhe Vezirja, edhe Nazirja, edhe Xhemilja, edhe gjithë ato burgosurat politike. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu po e përmbyllim rrëfimin ekskluziv të Have Shalës, aktiviste e burgosur politike, që tani për fat të keq akoma jeton në Zvicër. Po shpresojmë që një ditë do kthehet këtu kjo bashkë me shumë të tjerë. Faleminderit shumë nderuar teleshikues, faleminderit shqiptar kudo që na ndiqni përmes valëve të radio televizionit të Kosovës. Faleminderit sidomos ju të dashur mërgjimtar dhe ju fëmijët tanë që i dëgjoni këto rrëfime për të bërë një refresh në trunin e juaj dhe për ta kuptuar se sa mund, sa dhimbje, sa sakrifica është dashur të përjetojnë këta njerëz në mënyrë që të paktën Kosova të jetë sot e lirë. Faleminderit shumë, natën e mirë.